shkruan Artan Fuga. Pash me interes faktin që Ministria e Turizmit kishte sabotuar statistika për numrin e turistëve që kanë vizituar parqet natyrore të Adveut. Shumë mirë thash me vete. Por, mirë numrin e vizitorëve ndofta e kanë gjetur nga numri biletave në hyrje, thash me vete. Por sa të zgjuar janë, pas kanë gjetur edhe sa kanë qenë të huaj dhe sa të jashtë midis vizitorëve. Mirë që nuk kanë gjetur sa burra, sa gra, sa musliman, sa të krishterë, sa laik, sa të sëmur me diabet, sa me simptoma reumatizmale, për sëria shkripa gazit. Si e kanë gjetur mërjahu, sa shqiptar, sa të huaj, se edhe unë merë me statistika sociologike. Mos bengo marlëkun dhe u kërkojnë pasaportat vizitorve, i njojnë shqitësit e biletave nga profili i tyre antropologik, vizitorët? Ti dukesh nga Kafka që i e shqiptar, i pyesi në hyrje, where are you from? Aman si daloni. Apo ka bileta me çmime të ndryshme për shqiptar dhe të huaj? Mos o zot, mbaju dorën. Pa të familje ku njëri është shqiptar, tjetri huaj. Ku i fusin? Po shqiptari me shtetësi të huaj ose dy shtetësi? Ku i fusin? Aman mor se këto statistika me kaq nuanca, nuk ka as British Museum, as Louvre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.